На галері Дажович па Софію Філі. Такою мене мік спеціал. Пасет кю презентує мікус спеціал, шість се чмë шкруан. Manush, nuk është historia jetësime, por e atyre që bën që unë të jem ky që jam sot. Neptun Bajko! Ka shumë tifozat Partizanit këtu në publikun tonë, profesor Neptuni. E para, falenderoj që je sot këne. Ju falenderoj dhe unë juve. Dhe do bëjmë një bisedë me Neptunin Partizan, po jo vetëm. Po biseda nuk do jetë Partizanqe. Partizanqe kuptimin e mirë të fjalës, në kuptimin e vrullit. Po do jetë një bisedë e shtruar dhe sot në shoqëron edhe miku ynë, i cili me kërkesën tuaj ka ardhur, Lambert Jorganxhi. Faleminderit Lambert, na shoqëron në galeri dhe kemi surpriza të bukura me ty. Profesor, pa unë burkot, ti e di se ç'është galeria. Kur themi Neptun Bajko, njerëzit e sportit, po jo vetëm, të shkon mendja në disa momente kyçe, që për mua është bashkë lojtar me Panajot Panon, më shkon mendja tek një Partizan i madh i viteve 83-84 apo pak më vonë, kur ju ktheheshit nga Coverciano dhe kur ju ishit trajneri kombëtares. Këto janë tre kulme që kemi ne si tifoz. Gjëra të tjera do zbulojmë gjatë kësaj interviste ose gjatë kësaj galerie. Jemi gati ta ecim përpara? Do ecim përpara, por duke bërë një parashtres në këtë ecurinë që ju parashtruat. Pari, për mendimin tim, shkolla ushtarake Skënderbej ka qenë faktori vendimtar i ndërtimit si njeri të Neptun Bajkos, i formimit në karrierën sportive dhe i ecurisë të mëtejshme në jetën e tij të drejtanishme. E lëm këtu, pse? Se do hyme themelike kjo, një dorë drogjetje për shkollën Skënderbej, këtë institut të madh të traditës sportive ushtarake gjeneralëve shqiptar, sepse ka qenë një shkollë elite. Pa u mbur kohë, nisim galerinë me Neptunin, me një foto të prindërve të Neptunit, që është një fotografi zotnish. Ky është babai dhe nana. Tashti, si çdo njeri, prindërve vetë i lavdron, i do shumë, i ka dashur shumë, i ka respektuar, por unë do të them diçka që ndoshta formimi i tyre në aspektin e rrugës që mora më vonë sportiv, nuk i lejoj ata që të shikonin djalin e tyre se si do rritej në perspektivë. Pse e them këtë? Sepse unë jam rritur në moshën më të mirë të fëmijërisë në Tepelen. Kam kaluar 7 vjet në Tepelen, sepse babai im ishte emëruar kryetar i komitetit ekzekutiv. Tepelen. Përpara. Ku ke lindur Neptun? Unë kam lindur në Sarandë dhe jam nga Borshi. Edhe baba im, Borshot, nëna është nga Delvina. Po, keni hitur Sarand, pastaj transferimi i babait bëri që ju do të kaloni fëmijërinë në Tepelen. Po, poste të ndryshme që mori gjatë kësaj karrierës ishte periudha e Tepelenës. Babai ka qenë dhe Partizan ndërkohë. Po. Atjetë që ishte Partizan. Ka brigade, më vonë çfarë brigade? Ka qenë brigada, jo brigada, si Qeta Çamëria. Qeta Çamëria. Po. Qeta ka qenë zvës komandant. E, Qeta Çamëria, kur gjë kështu gjërash, vjen nga zemra një kështu, ha? Po pse thua Neptun që ata nuk të shijuan ty si sportist, nuk të... E di pse, jo arritën të më shikojnë, po? Në derisa luajta me Partizanin, por mu bën penges gjatë rrugës time, por dashurin që kisha për futbolin. Se? Si prindit, si çdo prindit tjetë që shikoni shkollën, edukimin, të bëhesha në jetë një njeri me profesion, në kupton? Unë kur kthesha, luashin vazhdimisht një fush para komitetit të ekzekutiv, ku punon dhe babaj. Në Tepelen? Në Tepelen. Ajo ishte gjithë zala, gjithë guret vegje. Po. Ne aty luni Partizani Dinamo. Deshjet vazhdoni me orë të tëra, unë shkosha në shpi, i gjakosur. Partizani Dinamo të ndarë me disjush? Me disnesh. Ishe Partizani? Ato ekzekutiv, unë isha Partizani. Kush ishe ti nga Partizani në moshë dvogël? Vetëm Refik Resmen. Se e dëgjoshim në radio, atje kishim një radio fanola, dhe dëgjoshim gjithë po ndeshën Partizani Dinamo. Ise kështë parë e figur, në dhe më që kështë gjurë. Absolutit, sa isha unë, asa 7 vjetë. Se kjo është 1960, a këto? 1956, 57, 58, do më thënë, ishe kjo periudhë.
Dhe sa i rinë dhe babaj nga puna... Po kjo Dinamos, kush ishte Dinamos? Ja i shoku o rivali Dinamos. Kush ishte kërë? Dhe gjithmon, qiko, Refi Kresmia e Qemal Vogli. Këto dyshin. Këto mbashin mandë dhe dhe që ishte dhe simbolet e dhe ekipe. Rrim pak ke, rrim pak para pas se shkojmë ke Partizanit, rrim çike familja se mbas sa kemi një foto kutie me vëllezrit dhe me motrën, jeni katër fëmijë. Po kjo është jeni katër fëmijë. Po katër fëmijë, tre vëllezër i motër. Kjo është koha e Tepelenës duhet jetë. Kjo është koha e Tepelenës. Ku jeti tani këtu na trego çik ku jeti? Un jam i mesit. Më i madhi. Më i madhi. Vllai është Astriti, ky i tjetër i vogël Petriti dhe motra Vjosa, e cila ka ndruar jetë para disa kohësh nga pandemia. Paske pas një problem me pandeminë. Po. Si ka qenë kjo familja e Neptunit? Unë kam qenë tmerrsisht i lëvizshëm. Tmerrsisht që tria me orë të tëra të luaja futboll. Jo vetëm futboll. Ne aty lulim, organizojmë dhe loj lufta, si thoshim ne atyre, me gura, me shpata, lagja i bik, me kalan. Edhe, dhe bëshë rëmbuje madhe, vishim të gjakosu. Lojët e asaj, mirë po, këto lojra, pra na i tregoj, sepse... Aha. Këto lojra, këto ambjente që ishin atere të pasta, të virgjera, që në dhanë, që më dhanë mua të pakëtën? Më dhanë shdërvjetësin, shpejtësin, reagimet, që më dushim, që më shëbyen për më mrapa kërë u bëra lojtarë, që aty i fitova dhe rifitova këto element shumë të rëndësishëm të futbolit. Di qa frike kam nga kjo bashkëdedim, që edhe ma thanë kolegët dhe autori Glenn Edvani që mund të në për labirinte, dhe mund të me qikë për qëndrimin, po shi qarë bëjë unë tani? Unë ty të sidhë një foto dhe të rëndizë gjithë publiku shqiptar me një foto që da bërë mishin kokër. Partizani 1966. Emrat. Kapiteni Lish Laku, bashkimu e dini për tjerë, Petrit Haxhiej, Suvoros Seferaj, Mihal Gjika, Plum Shaqiri, Neptun Bajko, Saba Bizi, Spiro Gjika dhe Imali Panajot Pana. Do me thënë, a i quni që luan të tek fushë e të Pelenës, po. Dhe kishte e idhur Refi Kresnjen, po. Këtu është pjesë e ekipit Partizani. As në ëndrat më të jashtëzakonshme nuk mund ta imagjinoja që unë i ditë do luaja. Tani, jo vetëm që do luaja, po që do më zbulon të Refi Kresmja, do më trajnon të Refi Kresmja, dhe do ta kisha atë për kras deri... Dhe gjithçka lidhet me shkollën Skënderbej. E niset Neptun pak më parë, rrim tani pak e shkolla Skënderbej. Pse ishte kjo kaq e rëndësishme për ndër të tjera, në aspektin ushtarak nuk pyem, po edhe në nxjerrjen e talenteve, sidomos Partizanit, po jo vetëm. Pse shkolla Skënderbej? Shkolla Skënderbej kishte një ndërtim të tillë që ushtrohesh në kompleks, në kompleksitetin e vet. Nuk ishte vetëm edukimi ushtarak, por ishte mësimor e para. Edukativ, pastaj kishte rrethet të gjitha sportive që ndiqeshin në Skënderbej dhe u bë një fidanishte e talenteve të reja të Partizanit. Në kjo fidanishte dola unë, doli Torres Shiraku, kush të Picasi. Ishte si në çdo aspekt të jetës, duhet që dikush të bëhet një, si më thënë, një pikë ku ti do të mbështetesh të ardhmen tënde. Erdi u organizua një ndeshje midis ekipit të madh të Partizanit, që drejtohej nga Loro Boriçi, edhe ekipit të rive të shkollës Skënderbej. Në atë ndeshje ne shikojmë që vjen shefi i shtabit përgjithshëm Petri Dume. Po m'fal pak, ti ke shkollën Skënderbej, shkove si Shkova si Skënderbej. Si Skënderbej, ka zmarove shkova në nënveçare? Ja, ta për, është një aspekt se duke qenë se isha shumë i lëvdishëm, i pa disiplinuar, babaj tim i thonë se ishim durës, i thotë një shokëve, por e qojë në shkollë Skënderbej, të mbylle atje. Ta bëjnë disiplina atje, ta bëjnë. Sepse është një shkollë që edukon dhe s'ka nga të lëvizi. Po, qërë, të bënë, është një shkollë që të bënë njëri. Edhe të gjitha i ka të garantuar, shu që është e mjetë, më merë babaj në 13 gusht, për dore, zbresin atë e për dore në shkollës dhe bej, më dozonë dhe nuk e këthen kokë mrapa. Po ikën, se unë në qofë se i do këthen dhe kokë mrapa, unë dhe ikësha me vrapë, e nuk do isha shkollës dhe bej.
Ezërsiste. Ora, se kjo është pak a shumë si historia e Iniestës. Si Iniesta ne mori përdorë e çoi ke Masia. Edhe Iniesta kështu tha, po të kthente kokën babaja fut çavrapit. Ama ajo ishte një shkollë që provoi Neptun Bajkon. Te kjo ndeshja me Loro Boriçin arbitër, kush të pikasi? Që çifte në tribunë qendrore. Ne tashti kur pam që erdhi Sevistaj për gjithë Petrit Dumje, ne e dimë që ishte tifoz, edhe që edhe shkollën e donte shumë, shkollën e vet. Po. Edhe gjithë shkollën e vet si ishim mrapa këtu, që dëgjonin ça diskutonin, kë pëlqenin, kë. Dhe një moment ata dëgjojnë që i thotë Efet Lorën, i thotë Orë Lorë, thotë, shikoj se ai aty i zeshkani aty, po që kanë lojtarë mia, po pëlqeka. Edhe ai gjati aty, një, i fuqishëm që edhe ai, edhe ky në mbrojtje. Si sa elegant është. E kush ishin? Ishin Neptun Bajko, Foto Andoni, Mesi Çobani. I tha, edhe mua m'pëlqen, i tha Lorë. Atëherë tha, nesër të tre këta ti kesh në ekipin e parë. Edhe këtu fillon karriera. Edhe këtu fillon karriera ime me ekipin e Partizanit të Madh. Ne jemi duke parë një foto. Kjo duhet të jetë. Kjo është ndeshja me Torino. Ndeshja me Torino. Ju dhe keni shënuar në Torino. Unë kam shënuar në Torino, plusha që i ka shënuar në Tiranë. Këtu është ndeshja në stadium Qemal Safa. Ishte një ndeshje që kishim ja 3 muaj, 4 muaj që stërviteshim, ëndronim, stërviteshim, ëndronim, përgatiteshim më së miri për të përballuar këtë një ndeshje. Ka pas dhe një episod bukur kjo se në Tiranë me Torino Partizani fiton 1-0. Atje u mbet 3-1. Po ndërkohë ishte ajo e golit në fushë kundërshtare që ishte 2. Po pikërisht. Dhe nuk u gatrua vetëm. Para... Shiko. Në atë ndeshje nuk kemi ngatru vetëm ne. E kam qartë kam. U ngatru dhe opinioni, publiku që kishte ardhur në stadium. Po dhe ata po, edhe zyrtarët ngelin një prim farkohe. Edhe ne ngelëm kështu dhe s'po fikeshin as ditë. S'po dilin nga fusha ndërkohë. Përballë ishin tifozët e Juventusit që ishin kundër Torinës. Edhe ata me Juve. Ata portishtin dhe jepshin ovacione. Në fund pasaj gjetën një mënyrë, fikën dritat që ne dilshim jashtë. Kalojmë ke një tjetër foto Partizani i Madh për të përmendur disa emra. Do përmendim disa emra sot. Tu jemi në përgatitje. Se shoh Panajot Panon, është, domethënë në shtyp poshtë, mos jeni në krah. Me Panajotin jam unë aty për krah. Duke qeshur në krah. Po. Gjesta i të Derivaso, Foto Andoni, po. Që publiku shqiptar nuk arriti ta shijojë dot, se do bëhej një futbollist shumë i madh. Lish Llaku, Tonin Njoza, Gim Sejiti, me gjitha gjiu, Gim Sejiti, Tom Orsheu, atë s'po e daloj Bert Jashari dihet ai, po Bert Jashari, po. Gim Dizdari, Fatbar Dialisi, Zan Ragami, Jorgji Shule, Besim Fagu, shefi i klubit, Gjep Spaiu, trajneri, Todri Vaso, Spiro Gjika. Ky është ekipi që u përgatit. Ku jeni Neptun, ku jeni ne jemi, tu jemi po gradet, sa ty e bëshim fazën për me veshje oficerës, kush është? Besim Fagu, shefi i klubit. Shefi i klubit. Shefi i klubit që na shoqërojnë në dy ndeshjet në kampionatin ballkanik në Varna. Mos gaboj, është babai i Fagut, i basketbollistëve. Po. I Benit Gimit. Po, babai i Benit Gimit. Ky ka qenë për shumë vite drejtues në nga drejtuesit e lartë edhe të Partizanit edhe në Ministrinë e Mbrojtjes. Në ushtrinë tonë. Se ka qenë futbollist i Piratës së atyre. Tani me që ta thashën ty se ky është një takim jon i parë, po me ty kam punë. Hajde gërshetojm pak. Me fotografinë tënde të rinis me një golf bukur, rin pak e familja. Jo, kjo është, shiko tash. Prandaj thash që ka histori kjo. Ka një histori të vogël. Ha. Ne na po gradesi ikëm në Bullgari edhe në Rumani për zhvilluar dy ndeshje. Pa ballkanjadë famshme pas kohë. Edhe aty siç kishim siç na dhanë ato dietat, unë bleva këtë pullover. Kjo pullover atëherë binte shumë në sy. Edhe shkoi un. Sa ngjyrë ishte, si thua bardhëzi? Ishte me ngjyra të ndryshme kështu. Aha, po. Edhe shokët e mi Skënder Begas për të dalë fotografi të bukur anë. Ma thon, ja na bigjiro. Na jep neve ta bëjmë një fotografi dhe 10 veta kanë bërë kanë dalë fotografi. Jo, jo, vërtet? Po. Ti e ke shkolla Skënder Beg akoma këtu? Po, shkolla Skënder Beg jam. Ke mesme, as ke kalu ke shkolla e bashkuar? Jo, s'kam kalu akoma të shkolla e bashkuar. Tani kalojmë ke show busy. Foto e parë showbizit kohës. I kam shumë qejf këto fotot e showbizit kohës, se këtu si bekim fëmi un gjan, më shkatrohet. Ç'është kjo çuni i ri këtu më bus sa kin që. Tashi. Ku e njoh me shortën se dhe zonja shumë simpatike. Është një njoftje krejt e rastishme, janë njoft në Vithkuq. Ne ishim të grumulluar në Pogradec. Po? Bëshim fazë prelitore,
dhe ishte fest e brigatës së Vithkuqit. Po, brigatës partizane. Brigatës partizane. Edhe babai i Tatianës, shuaj i Panariti, ishte komandanti i saj brigate dhe po vi, ne shkum aty përpara, edhe u hapëm aty për të hëngrat ushqimet, u bë fest e madhe. Në kohë vjen një makinë. Vjen një makinë dhe në këtë makinë ishte Tatiana që rritë mrapa dhe kishte nxjerr kokën dhe shikonte. Dhe unë e pash, që kjo vajzë dhe shumë në këtë fest, dhe më thënë, edhe e pash dhe kaq, më ngelli që kështu, për kaq, me aftoj kaq. Kur këthejmë në Tiran, këthejmë në Tiran, me rrugës e kishim gjithmonë gjimnazin që Mastafa në kratë djatë, edhe kratë majë ku vinë nga klubi, klubi kishim poshtë. Dhe sa herë kalonim aty, dhe më thënë, në dritarët e gjimnazit, na vishin ca sinjale, vërshëllime, ca busqeshje, të tida. Sot, nesë, pas nesë, vetë kur vjen një, më thotë, ore, ka bënd ti, qa e dhe, qa keti me atë më buri dhe, kam gjë më i thashtë, dhe që i baba i saj ta bënd gjykin të shkallët, dhe unë gjela, se i thashtë, kush është baba i saj, ore, se njefti, unë, Qëve të babaj, si qëve? Êshtë me pozitë, shuaj i Panarin. Shkoj ta një gjukatës lartë, të më. Aty u rezervova në qikë, po më thanë, shokët, Bialgjika, sidomos, më kanë dimu shumë që të më jipë të kuraja. Lere tjetë qatë të dojë, sa vazhdoti me gosët, a jenë vetë tja, po jo. Edhe këshu njësi. Por, mjerë, e them të ashti, të gjithë i lavdrojnë gratë, me kurin Sidomos kur vinë këtë mosh, i lavdrojnë dhe për të lavdruar janë, se janë heroina. Zdojtë. Sidomos gratë shqiptare. A që më temër një gruaj, një futbolisti, që me atje që ke bërti... Se këtë desha me thënë. Po një tjesh gruaj e një trajnjeri, se futbolisti është një etapë e caktuar dhe ka të mirë dhe po tjesh gruaj e një trajnjeri, është e të mërshme për. Sepse nuk ke ko, jo se zdo të bësh, po nuk ke ko, në qëllë se ti e dashuron atë profesion, a i profesion të lëllak familjes, larkë rritjes dhe dashurisë të fëmijëve. Dhe është, kjo është e vërtet se ne themi si po mbas një familje të shëndetshme ka gjithmonë një grua të fortë që e mban. Tani do kapi një tjetër moment të rëndësishëm bashkë, Coverciano. Dhe na shpjegoj një herë mirë, çfarë ishte Coverciano dhe si erdhi Coverciano, si e bë mundur. Është foto numër 9, trovi çik se kjo është foto e parë me Coverciano. Ju zgjodhët një grup trajnerë shqiptar për të shkuar Coverciano. Kush ishit? Ishim tre veta, Ramazan Ragami si trajneri i shpresës, Agron Sula dhe Neptun Bajko. Ne të tre, me iniciativën direkte të kryetarit të Federatës Arkove me Di Bushatit, i cili i shfrytëzoi rastet për tre ftesat që kishin ardhur, dhe ndërmjet shumë trajnerëve, zgjodhi këtë treshe. Ka qenë kohë që ambasadori italisë Bashkim Dino, mos. Bashkim Dino i cili në një moment që pati shkëmbim. Marrëdhëniet i kishin shumë të mira të dy, edhe me Dio edhe bashkimi, edhe në këtë aspekt ndihmuan njëri tjetrin për të hapur perspektivën e mësimit të bërë së kushit. Pati Coverciano në Neptunin me Neptunin trajner të Partizanit të madh pastaj. Çfarë rëndësie pati kjo Coverciano? Shiko, asnjë nuk mund ndërtohet në një bazë dobët. I nuk i qëndron kohës. Asnjë nuk mund të arrihet dhe asnjë sukses nuk mund të koret në qofë se nuk ke një formim të duhur profesional, po dhe edhe në aspektet tjera të shoqërore. Dhe Coverciano për mua ishte jo vetëm që aty takova njerëz që atëherë ne i quheshim legjendat të futbollit italian, si për shembull, kishin ardhur, po Dino Zoff, po me Dino Zoff i kemi duket. Marcello Lipin, po ishi shumë ku tash s'm kujtohet. Arrigo Sacchi. Arrigo Sacchi, po. Bëjmë një sqarim për Coverciano për publikun e gjerë. Në sportit e dim se ç'është. Po Coverciano, për gjithë ata që nuk e ndjekin sportin aq sa mua dhe Neptuni, është qendra ku përgatiten trajnerët italian të gjitha korave. Është qendra e trajnerëve. Qendrat më të mira në botë. Është nga më të mira në botë. Është nga qendrat më të mira në botë. Aty kush s'ka dal me Arrigo Sacchi me të gjithë. Pastaj më mbrapa ka shkuar te ti. Pa bër Coverciano nuk mund të bësh trajner në Itali. Kjo është me Arrigo Sacchi, kjo është më vonë, patjetër. Kjo është më vonë në takim. Po sidoqoftë është koleg Coverciano që jeni. Po. Kur fillove trajner ke Partizanin? Çfarë viti trajner? Trajneri i Partizanit më ka filluar në 80-ën. Dhe 80-ën ka marrë ekipin e parë të trive të Partizanit. Po.
nuk kisha bërë fare se ç'ishte trajnerlëku dhe nuk dija dhe nuk kisha ndruar në jetë bëhesha trajner. Po si u katapultove, si u bëre trajner? Në këtu unë, në gjithë historit i kam me shefat e shtabit të ushtrisë. Qoftë me Petri Dumen, Malica Dushin, Kiqa Mustaqin. Domethënë kam pas marrëdhënie shumë të mira me këta sepse ne themi që politika, jo po kështu edhe pa politik nuk bëhet sporti. Dhe duhet t'jesh i aftë që politikën ta shfrytëzosh për të arritur mirëbërjen edhe mirëqenien e një ekipit ose të një punë që ti e dëshiron dhe e bën. Dhe në këtë aspekt unë jam ndihmuar, pavarësisht se ka pasur edhe momente normale, nuk e, domethënë ç'a gjërash janë për të provuar, nuk kemi sikleti për mendje. Mora ekipin e tretë Partizanit dhe di pse. Unë bëra një artikull atëherë se kam qenë dhe gazetar sportiv, shkusha në qik, në 75 dhe 80, bëja analizat në televizionin shqiptar, të ndeshjeve të ndryshme. Këto i di njërën e se sot edhe sot e bëgë të detyre që. Edhe bëra dhe një shkrim të gazeta Luftari, që ishte e ushtris, që kritikoja lojën e Partizanit dhe Loro Boricin, që bënde një lojë, do më thënë, jo shumë të bindur, po një lojë që kalon dhe topi na qendër mbrojtja në Sund të Gjimuratit, me topat gjatë. Safet Berisha, topi, të Gjimuratit. Kishte element shumë të mirë, Loro punonte, ishte nga trajner më të aftë, mi po unë e vura në duke këtë të metë. E më thë, Malica Dushi, kujdesoj shumë, tifozit të mërshëm, po të vëni trajnerat... Sa ka qenë? Ishte Shevishtabit. Shevishtabit? Po. Vërën qik trajnjet të trive të partizanat e në Pumbajkon, që kritikon Loro Boricin e, edhe të shofin sa i vle lëkura. Dhe ti direkt? Dhe u direkt, më thrasin ministrit, Virgjil Janku, vlaj i Mikel Janku, më thotë, sot i emru trajnjet të trive të partizanat, shkonë shkollë se vej dhe fillo punën. Qa thot i thashun, që di gjo, së marrë veçfani. Mas 17 vitesh, qarë me partizani? Më dhro? Mas 17 vitesh? Po, shue, me gjitha të kisha një mik të mirë. Shok të rravë, Gjegji Thaka. Gjegji Thaka punonte si mësus fizikulture në Shkodës dhe Bej. E thes Gjegji të Gjegji, shuk. Jo, thot Gjegji, nuk e bëjmë dot. Po, tu jemi në Gjirokastë ku kemi dalë kampion. Jo, thot Gjegji, nuk e bëjmë dot. Në së marrin veshët, që? E ditë që këti, thashu. Më tepër se ata që po drejtojnë tashi ekipit, marrin veshën e të dy. A se do të bëjmë. Filloj puna me ekipin, ditën e parë që i kam vajt, nuk kam thënë të dy lafe. Zdisha fare me folë, zdisha fare. Kështë e letëzua, kështë e bu, për nuk disha me folë para atyre qurave të ri. E them, dauni me dy porta, bujnë t'i shofim, gjasme. Pasaj fillova gradualisht, duke thelluar, duke mësuar, korrigjuar, po ekipit të rive të Partizanit ka qenë baza e parë që unë bëra trajner, aji që kam qenë e që jam. Kalemi që ke Partizani madhë, 1985-86. Partizani, kur ti i presori që këthy nga Koverçano, e ata një këtu jemi. Ky është Partizani jot dhe i Gjergjit. Takas. Shiko, ka dalë të manë fotografia. Pavërsi se ti e the një komë më bra. Kjo është fotografia ekipit të rive të Partizani, që doli kampion në 82-shin. Që pastaj? Që pastaj ne në 84 unë ika në Itali, në Koverçano. Atene, fillojvi të qikë emrat si për portieri, kush është? Aty është Nando Celi, duket. Nando Celi, disa e dashtisë më kujtojnë që të më vrasësh. Pritani, e, në dalë, të letësoj vjetër. Kallu këtë ime një gjyra shpet, se kjo është fillimi. Tani, kjo është Partizani më... Kjo është Partizani që doli kampion, Partizani madhë. Kjo tani është Skënder Gega, Ariana Metaj... I njofin gjithë. Lir Lame... Kur i njef ti... Ti të Ramadani këtu? Po ka qërë me neve ti të Ramadani, se bëri ushtrin. Lorenz Leskaj, Agaliu, Genstomori, Kaçaci, Ilias Dingu, Zon Strajnjer... Kjëtani është Partizani në malë, kjëtë është Partizani që... Kjëtë është Partizani i skemave, është Partizani në vespush me tokazi. Kjëtë është ekipi Partizanit që ka përmushur jo vetëm ato piksunimet e mija si trajnjer, sepse nuk ka qene let të fitoj e titull kampion në Shqiprinë atë kohë, kërë ishin ekipe si Shtatëmendore se Tirana, Dinamo, Flamurtari, Vlaznia... Neptun, si ka pasimri këj doktori?
gjithë jetën e maj mendje. Ali Kastrati i famshëm. Po ç'është? Ali Kastrati i famshëm. Po sigurt që njerëzit më të famshëm. Kur e shifsha këtë u hyte me vrap. Po. Kish për të marrë shembull gjithë doktorët e sotë. Desha të ndaloja ke një foto me një rit mall që është ndar nga jeta shumë shpejt. Një sportist i arzakonshëm si Lefter Mir. Un zakonisht lojtarët i quaj mos minjosa. Zakonisht i quaj mos minjosa. Nuk e di pse më ka ngelur kjo, domethënë që i cilësoj të tillë, po përgjithsisht janë mos minjosa. Kurse ky lojtar Lefter Milo, që u bë lojtari jo vetëm këtu te Partizani më të mirët, po ngriti peshë edhe Greqin. U tregua minjosi më i madh. Dhe më merr në telefon, unë atko isha pa ekip se u dënova. Po. Më merr në telefon, thot profesor do vish këtu dhe së bashku do gjejmë një ekip për ty. Po do gjejmë një ekip të denj, jo ekipe na këto. Miri thash Lefter se unë pushim jam. Edhe shkoi në Larisa, kam ne 3 muaj atje. Nuk arritën dot ta gjente atë ekip ashtu si e mendonte Lefteri dhe u ktheva. Kur u ktheva, mas disa kohësh, unë u emërova trajner ekipit kombëtar. Dhe i them Lefterit, tashti që u emërova trajner ekipit, do vi se Lefteri kishte betuar që mos vinte më në ekip kombëtar. Mas një humbje me Spanjën këtu, ai tha, unë nuk du të, i thasht pa hatin tim ti do të vish. Humbje dyshim, humbje dyshim me Spanjën. Po, pati. E kam që. Pa, dhe aji erdi dhe lujti kundër Gjermanisë që ka bëjë ndeshje shumë të madhe. Ekipi jonë dhe vetë Lefteri. Pra, është një nga djemë të rallë që i ka i kajtë shpetë futbolit tonë. Tani, duke kaluar ke Neptuni trajneri kombëtares edhe një me Sokol Kushtën, se edhe ky është një lojtarë jonë i malë dhe foto shumë e bugur duke dhe në orientime e këti sulmuzi që rebel për jashtë akarshëm kërë tisë. Sokol Kushta është një lojtari i tillë që përmbledh disa tipare jo vetëm të futbolit shqiptar, po dhe karakteristike dhe ati vëndi ku ka lindur, të Vlorës. Pra, ka qenë një lojtar që jepte maksimumin ku luante, do të bënte gjithë shka për atë arritur fitoren, por ishte edhe një lojtar rebel. Do me thënë që në kuptimin që nuk i pëlqente shumë disiplina e regjimit, nuk i pëlqente të ishte vazhdimisht në urdhra, ose kur shkoshin për grumullime të rinte me ditë të tëra. Dhe goli që i bëri Partizanit, Beogradit, gol rebel ishte. Gol rebel, po e ka bërë dhe këtu golet rebel. Ka bërë. Pa pritur a fare. Do është ta ne të ashti kujtojmë golin e Brojes. Po Sokoli e ka bërë golin një identik si të Brojes tu. Pra ka një lojë origjine dhe i golin. Ju keni qënë, trajneri parë që na keni sidhë një fitore ndërkomtare me komtare, se kemi raf me ju si trajner Moldavin. Dhe njëheni edhe si trajneri që keni ndru dhe molarin në kuptimin sportiv fjalës dhe ke futur Bledar Kolën në atë kohë. Ky është lojtari më i mirë mesfushor që ka nxjerrë Shqipëria gjatë gjithë kohërave. Mesfushor. Lojtari më i talentuar që ka luajtur me Dinamo dhe Përfaqësuesen dhe me Dinamo e Bukureshtit që ka zhvilluar ndeshjet të një kalibri shumë të lartë. Po si a the? Si a the që nuk do ishte në formacion? Si më ne trego pak këtë episod. Po ka një histori kjo po tashi. Po një gjë. Ai gzim sinemat e më mend më mirë se unë. Ishin në hotel Dajti të grumbulluar. Po. Unë e kisha bërë në mendje 90% të formacionit. Sulën nuk e kisha, sepse Sula jo vetëm që ishte mbi peshë, por ishte edhe i pastërvitur se ishte lundë atë kohë në Greqi. Pra njëri grek, pra njëri rumun i tij. Po. Më thotë që shiko, Sulën nuk e ke në gjëndje, ta mamë. Dhe unë e pashë, i them Sulës, e takojnë në Greqi, në Athinë i them, Sule, që të luash, duhet bish nga peshe, dhe bish me peshe të rëndë, dhe me stërvitja akoma më të mirë. Mirë më tha, do të mundohen për e sërë. Ashtë një unë e kisha pjek mendimin dhe i diku, dhe ishim grumulluar të hotel Dajti. E vjen, aty qëllon dhe gzimë sinematë, si për drejt qëllon gjithmonë. E, qëllon aty, qëllon e, fakt aty ku duhet tjetë qëllon. Në disa aspekte këshu decizive. Edhe futem mund të kontrolloj dhomat e lojtarve, kush janë, dhe futem të dhomë e Sulës. Sa futem aty, në shef Sulës, e thotë, profesor,
shikoj që këto këpucët i kam mirë për nesër, për terenin, edhe unë që ngele një moment, o, sule shumë mirë, këto taka duen. Edhe dollë, edhe të nesëmi që duke pagë, zi, më tha mu, ore, për si, si a bërë ashtu, edhe i thë që ke taka dhe mira, dhe pasaj se fute, nuk ishte në gjëne e timë. Ne kemi në formatute këtë pashtë, gjitha e përtushme. Unë kam pas fatë që e kam pas në ekip kombëtar, kam pas fatë. Kalojmë qikë ke një foto, se kjo është java e kombëtares. Pam ato ditë në marë gjithë entuziazëm, shkuam kërë ndeshën e Polonin. Një foto e direje, se që të doja një komend nga kombëtare e sot për futbolit në pëtë. Njerëzit e jetuan këtë javë keqë, dhe me thënë edhe humbja, po edhe gjestin stadium, dhe në kalojnë një shiet e tidur kjo javë. Ato... A që sa e donim të marë. Ato s'duhet të ndonin, por... Si zakonisht ne edhe kur bëjmë diçkat mirë, duhet ta prishim. Se si kur nuk në shkondëm, kemi gjithë më shëmëllorë, në gjithë aspekte. Unë duhet them që ekipi kombëtar më pëlqeu shumë, sidomos pjesën e parë ka zhvillu një lojë me nivel të lartë në aspektin moral, karakterial dhe të vendosmërisë për të arritur sukses. Kjo të kombëtarën e kësaj periudhe, e këti momenti, si eshe? I kanë të gjithë lojtarë që janë rritur jashtë, sërvitur jashtë. Loja e rejes, kjo koncepti i lojes që bënë reja. Tasim për këto je pasaj dhe gajë. Do në thënë, të gjithë futbolistët janë lindur dhe vitur jashtetit, kanë marë me nivel shumë të lartë profesional. Nivelli lojës e ekipit kombëtar, me thënë të drejtën, me këtë përbërje që ka, me këta element, sepse elementet janë me shumë perspektivë, por duhet që të rriten vazhdimisht duke mos së tepruar, pa prishur skeletin e ekipit, pa prishur bazën e ekipit, të aktivizohen qoftë broja, qoftë kumula, qoftë në një lojtar tjetër i ri me të dhënat të mira, dhe në nënë edhe që të bëhen pasaj ta bazamendit të artës. Po është fati madhë që reja stërvit një ekip kombëtar të tjilë në tjitha kushe që edhe në Italijë nuk do t'i kishte. Parës e t'kallujmë ke një foto e familje, se jemi drejt mbyllje se kësaj intervista një e qërë me Neptunin, ani mere god në verë se kjo është foto me bez dhe kjo është foto e Neptunit sot. Unë, shiko... Kani bajko futbolistë të të ardhen? Besa shumë simpatike përshkërë. Se nuk të lëjë satarja të bëjtë futbolistë. Dhe ta fa mëma. Shiko, në besën e kam shiju më për para. Po. Dhe kam kalu qase shumë të mira me atë. Po si ky, Nipçe. Se mërë qësh ky? Ky Mareni. Ky të heqë trurin mërë burë. Se mërë burë se? Se gjithë gjyshrit janë të dashururën mas... Nipëve ose mbeza, po këtë të i trurin. Se, që ka të veqa? Se di si thotë këtë, se ku e kishe dëgjuar, nuk e di, se unë nësje si kam forë, që kam qënë futbolistë, trajnjerë, që kam forë asje? Po dali ke lagja dhe ja thonë ata gjyshit e tjerë për Neptun Bajko. Kërë vjen njerë në shpita, bre gjyshi, po ti ke qënë sportisti, ke qënë futbolistë, ke qënë dhe trajnjerë, e di unë se më fanë ata shokët e shokët. Ja, ja, kjo është dhullata më e mirë, ja thash. Në galeri, një njeri i vërtet si Neptun Bajko. Gëzuar me Stone Castle, një verë speciale që nga vjen nga Rauveci, nga Kosova. Ne ke dashurojmë. Bëjni dhe ju dashurmiq në përfamilje, restorante godot të uajnë. Provoj edhe shioje. Dhe në fund të kësa interviste, muzik, si që ishte futbol bio, të kam cilë muzik bio sot. Maestro, qarë kemi sot, se të kam vëndë? Do ju përshëndes, është një kolon zanore kur gjiroj një film. E kënduar originalin nga Luan Zhegu dhe Liliana Kondakqi, unë e kam rrisjell një version instrumental, pianistik, një versionin tim. Me Lambert Jorgazin të shumë një dhe muzikën e ti në shkëputemi, por të vazhduar mëtej me influencer e djela shë ajo surprizave.
Thank you.